Prokuroria e Tiranës ka regjistruar procedim penal për disa persona të dyshuar për krijimin e skemave mashtruese me qëllim kreditimin e TVSH-s. Në total janë lëshuar 25 urdhër ndalime për personat që figurojnë administrator të subjekteve të ndryshme që kryesisht operojnë në sektorin e ndërtimit, të cilët vepronin në Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Ata dyshohet se kanë lëshuar fatura të falsifikuara për subjekte të treta, duke i shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 18 miliard lekësh. Deri më tani janë ekzekutuar 13 urdhër ndalime, ndërsa 12 persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Menjëherë pasi u njoftua procedimi penal ndaj personave që akuzohen se kanë mashtruar me TVSH-n, kryeministri Rama nëpërmjet rrjeteve sociale ka dhënë mesazhin e tij se evazioni fiskal do të ndëshkohet ashpër. Ulje e taksave e lehtësimit tërësori biznesit synojnë dhe ulje në informalitetit dhe evazionit fiskal. Arestimi i një dyzine shkelesi dhe shpallja në kërkime një tufe tjetër nga biznesi madh dhe mashtrimi me taksat është mesazh i qartë. Mos luani me taksat se ju gjen belaja.